Kemi mbritur kështu në këtë pjesë të tretë të emisionit Mirë Mëngjes Shqipëri. Dashur miq, kemi ndjerë kështu një material sa i përket të shfuqizimit të bordit të karburanteve, ku deri para pak ditësh ka qenë ende e paqartë nëse është shfuqizuar plotësisht apo pritet që të shfuqizohet ditët që do të vijojnë. Ne do të kemi mundësi sot ta sqarojmë këtë temë pikërisht me zotin Lorenzo Rabeta, gazetar ekonomie. Mirë mëngjes dhe mirë se erdhët. Mirë mëngjes. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jeni me ne, ndërsa nisim njëherë pikërisht me një nga çështjet e cila me sa duket po merr vëmendjen, qoftë në aspektin aktorëve politik, por edhe qytetarëve. Shfuqizimi i pjesëshëm i bordit të transparencës për hidrokarburet. Si e gjykoni ju këtë vendim të gjykatës kushtetuese? Në fakt nuk është shfuqizuar bordi, me sa do të presim edhe vendimin e arsyetuar në fakt pas pak javësh nga gjykata kushtetuese, nuk është shfuqizuar bordi, është shfuqizuar një nen i cili rregullon kozgjatjen e funksionimit bordit, që do të thot, nenin fjalë, i jep të drejtën bordit, i thot vetes që po, unë nuk kam më nevoj të jem prezent, nuk kam më nevoj të reguloj çmime, të vendos tavanin e çmimeve për tregtimin e karburanteve në Shqipëri, kështu që unë nuk kam se ekzistoj më. Dhe kjo është një, po themi, një fitore e pjesëshme e opozitës, sepse e mira do të ishte është një bord mjaft problematik. Jetojmë në një regjim ekonomik i cili nuk pranon borde, nuk pranon, pranon regulator, pranon mbikëqyrje nga shteti, por jo vendosja autoritare të çmimeve. Është shumë problematike për të gjithë komponentët ekonomik, për çmimet, për zinxhirin e prodhimit. Në fakt, nëse do të bënim një retrospektiv të gjithë kësaj problematike, sigurisht që bordi u vendos me nisjen e protestave të qytetarëve, të cilët ishin të pakënaqur me çmimet, të cilat kërcyen më njëherë në bursë, edhe më pas të cilat reflektuan dhe në Shqipëri. Dhe sigurisht që u pasi një mbështetje e xhepave të qytetarëve pikërisht ky bord, i cili nuk rezultoi të ishte i tillë pas vendosjes së tij dhe pas vendosjes edhe fiksimit të çmimeve, të cilat mbeteshin të pandryshuar edhe pse çmimet të ndryshuan me reflektoreshin në bursa. Tani, si pritet jenë sinjalet e gjykatës kushtetuese pozitive, pa pritet që të vendos një datë ku do të mos ekzistoj më ky bord, apo do të jetë, le themi... Gjykata tha që bordi nuk do t'i thot më vetes, po unë do të vazhdoj të funksionoj. Që do të thot, kam përshtypjen se do të ndërpritet funksioni i bordit. Me arsyetimin, do të shohin gjithsesi, por është sinjal i qartë që bordi do të rresht së ekzistuar. Megjithatë, zoti Rabeta, ka për faktin se të gjithë ne kemi kërkuar që shfuqizohet ky bord, tani ka gjithë një rrezik ose mendojmë se do të ketë një rrezik, sa do të lehtësohen kostot që vijnë nga karburantet, nga hidrokarburet, apo sa do të rriten këto kosto. Në këtë aktualitet, në këtë, po themi, mjedis të kësaj fushë që jemi, çfarë pritet të ndodhë? Është një sektor që është vazhdimisht në akuzë, hidrokarburet, karburantet. Janë sektor i cili kanë qenë në akuzë nga qytetarët, nga aktorët politik, sipas zhvillime me politikën. Vetëm pak muaj përpara e thata dhe juve që kemi pasur disa akuza, sepse rritën në blok kompanit që të gjitha çmimet dhe u rritën në mënyrë mjaft ndjeshme. Kryeministri nxitoi të thoshte që është një zgjidhje komuniste në fakt, sepse është një zgjidhje komuniste, bordet, vendosja autoritare e çmimeve është problematike. Zdiskutohet që kemi edhe një hetim të mëparshëm të autoritetit konkurrencës lidhur me tregun e hidrokarburave, janë vënë disa gjoba. Absolutisht nuk pritet që heqja e bordit të rregulloj automatikisht çmimet dhe kompanitë fillojnë të ulin, të pasqyrojnë, kanë dhënë prova më parë kompanitë shqiptare që është ajo akuza e përhershme. I rrisin çmimet në ditën që rriten nëpër bursa dhe nuk i ulin kur ato ulen. Akuza për para 2-3 muesh, nëse e kujtoni, ishte se çmimi i naftës për fuqi në për tregjet botërore ishte më i ulët se për para krizës. Ndërkohë që shqiptarët e blenin me 206 lek, 210 lek, 216 lek. Qfar bën bordin vetë vete? Bordi cakton një çmim tavan dhe... E gjithë marrin referencë çmimin tavan, kjo është problemi. Dhe kjo është problemi, gjitha kompani tani po respektojnë këtë, ka edhe kompani që e kanë shumë problem çmimin tavan për vete, sepse dim që në janar, unë jam gazetar ekonomie, në janar çdo vit shumë kompani vendosin marrëdhënie me kompanitë hidrokarbure. Domethënë e blejnë që në
që në dhjetorin e vitit para rendës të gjithë naftën për vitin që vjen. Rezervat, po. Dhe shikojnë rezervat. Në një moment u zgjuan me një bord i cili i tha ju do ta blini naftën me 260 lekë. Ndërkohë që ata i kishin bërë kontratat për gjithë vitin e ardhshëm me 185-182 lekë. Atëherë shikoni çfarë ngërçi u krijua. Absolutisht nuk do të thotë se heqja e bordit do të vinë ndihmë qytetarëve apo jo. Është më së shumti një fitore politike, por duhet kuptojmë një moment këtu. Është një tregues për dështimin e mekanizmave shtetërore, sepse absolutisht dështimi plot, sepse autoriteti i konkurrencës i parë. Absolutisht, jo vetëm autoriteti i konkurrencës, i cili ka pasur një hetim dhe ka pasur dyshime të forta, por kemi edhe tatimet, kemi edhe doganat. Po të kryezojmë shifrat, ne e kuptojmë shumë shpejt se sa fiton një kompani, se sa xhiro bën, se sa dhe mund ta kontrollonin çmimin shumë mirë duke kryqëzuar shifrat që vijnë nga tatimet, nga doganat. Mm-hmm. Nuk ndodh kjo, vendoset çmimi me mënyrë arbitrare. Absolutisht është një tregues që ka dështuar regulatori tregut ose mekanizmat e rregullimit tregut. Mua më pëlqen ta paralelizoj pak me situatën me vettingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve. U desh një ONM që erdhi nga jashtë për t'u thënë gjyqtarëve dhe prokurorëve që shikoj, ju keni bler 4-5 shtëpi, por keni rrog 800.000 lekësh. Kështu që nuk qëndron. Edhe atëherë bordi praktikisht është një farë mënyre, një lloj mekanizmi i tillë që tregon se regulatorët shqiptar kanë dështuar. Ekziston edhe një frikë, zoti Rabeta, se pas fuqizimit, le ta marrim të mirë që nga gjykata kushtetuese, ky bord mund të funksionojë edhe pas kulisave, tashmë jo i ligjëruar, por sigurisht, le themi, duke u njohur kaq mirë me njëri tjetrin gjatë këtij viti, sigurisht që mund të funksionojë edhe në, le themi, nëse dim mund të ketë funksionuar edhe më parë, mund të funksionojë edhe më pas. Dihet që ka një akuzë përhershme, jo vetëm nga politika, por edhe nga qytetarët, nga bizneset, konfindustrinë, e cituat edhe ju, televizioni juaj, ka një akuzë përhershme. Ka marrëveshje mes, sidomos mes kompanive të mëdha të naftës. Duhet kuptojmë edhe një gjë. Nuk mund lejojmë shteti shqiptar marzhe fitimi shumë të mëdha në një treg si hidrokarburet, sepse hidrokarburet janë një produkt shitja e cilit është garantuar, apo jo? Kështu që unë kam kujtohet një intervist para disa vjetesh me një prej përfaqësuesve të kësaj kompanie, një prej grosistëve më të mëdhenj, më tha që ne fitojmë 2%, dhe është një marsh fitimi që është i pranueshëm për këtë industri, sepse 2% e gjiros ta fitoj kompanie është. Por, a fitojnë 2% apo jo? Mos fitojnë 10%, mos fitojnë 20%. Një normë fitimi 5, 6, 7% për tregun e karburanteve duhet do të ishte papranueshme. Në kohës së çmimit të lartë i referohen edhe taksave të cilat janë të mbledhura sigurisht të gjitha tek taksa e karburant. Absolutisht. Shiko, unë ndjek kreditimin, vazhdimisht ndjek kreditimin sepse mbuloj bankat vazhdimisht dhe shoh tek bizneset e mëdha gjatë vitit 2022 një situatë të shkëlqyer likuiditeti. Domethënë kompanitë shqiptare marrin vazhdimisht huanë për banka për të mbuluar nevojat për likuiditet. Vitin e kaluar nuk e kanë pasur këtë nevojë. Kjo tregon për një shëndet shumë të mirë financiar të biznesit madh. Një pjesë e mirë e biznesit madh është pikërisht grupi i hidrokarbureve. Përpos, po themi, pretendimeve, akuzave se ky bord i transparencës mund të ketë favorizuar dikë apo jo, pra nuk duaj që t'i futem kësaj. Ajo çfarë ne të gjithë bashkë kemi të nevojshme të dim është që sa del çmimi në treg në bursë, si e përthith, sa, pra në çfarë kategorie është Shqipëria për të marrë këto hidrokarbure si pas bursës ndërkombëtare, për të ardhur më pas të çmimi fundor që është konsumatori, që është qytetari ai që përballet. Pikërisht ka qenë edhe problemi i bordit, ne kemi shikonin çmime që ranë në nivelin e kohës para krizës dhe bordi po themi i pengonte kompanitë, po themi, sepse i pengonte kompanitë ta reflektonin në mënyrë besnike. Është ajo akuza e përhershme, e tham edhe në fillim, kompanitë shqiptare pëlqejnë të arrisin me një herë çmimin kur rriten bursat ndërkombëtare, pa pritur, ju e dini më mirë, keni ekspert shumë të mirë në radion televizionin shqiptar lidhur sa i përket tregut hidrokarbureve, bile kam dëgjuar ekspertiza të tilla. Ne operojmë sipas sistemit të magazinimit, që do të thotë ne e blejmë përpara 3 muajsh rezervën dhe pak nga prandaj justifikohen kompanitë e hidrokarbureve, nuk arrin ta ulim me njëherë, sepse e kemi bler rezervën që përpara 3 muajsh. Në fakt,
E ngrin me njëherë dhe nuk e pasqyrojnë as pas 3 muajsh kur e mbarojnë atë rezervë. Është një treg ku ka vend për akuza dhe është momenti që autoritetet e rritjes së konkurrencës, por edhe regulatorët e tjerë të marrin të vendosin të funksionojnë, sepse nuk funksionojnë. Dhe meqense është një fush kaq e minuar ku ka shumë le të themi hije dyshimi, cili do të ishte modeli më i mirë nëse do ta kopjonim nga një shtet tjetër për të monitoruar këtë biznes edhe për të mos rënduar kaq shumë në xhepat e qytetarëve? Absolutisht modeli më i mirë është tregu i lirë. Tregu i lirë, por mbikëqyrja e mirë e tregut. Do më thënë një regulator që i mbikëqyrë, që nuk lejojnë asë një marveshje kompanive, sepse në janar, ne e kujtojmë të gjithë një janar në vitit kaluar, u zgjuam një mëngjes me çmime nafte, 185 lek, 190 lek, diçka 10-15 lek më shumë nga çishte. Kjo është një, do më thënë, autoritetet e konkurrencës mund të arritë shumë mirë një përfundim, por për një qytetar është një tregues se këta mund të jenë marrë vesh me njëri tjetrin. Tregu i lirë dhe mbikëqyrja është e pafalshme që ne vendosim borde dhe nuk rregullojmë mbikëqyrjen e tregjeve. Mirë, po flasim rregullator. Ne kemi në fuqi nëse i referohemi në fakt sistemi shpërndarjes së energjisë elektrike kemi një ent rregullator që përgjigjet për këtë. Në rastin e hidrokarbureve do të pranoj për ju, për shembull, personalisht që të krijoj një ent rregullator për karburantet dhe a do të ishte ky ent rregullator duke pas parasysh atë çfarë ka ndodhur deri tani me entet e tjera, të ishte i pavarur dhe jo indikuar politikisht? Absolutisht, por shiko, ent mund të jemi edhe bord. Do më thënë, ky ent mund të ishte fare mirë edhe bord, ose enti që presim ne dy vi mund të jetë fare mirë ky bord. Optimali është tregu i lirë. Tregu i lirë, po mbikëqyrja ose kontroli i vazhdueshëm që kompanitë mos kenë asnjë mundësi të merren vesh me njëra tjetrën, ose çdo marrëveshje të prishet që në thelb, ose çdo marrëveshje dhe duhet shohim gjobat në përbot për raste të tilla, për situata krijimi trustesh apo situata dumping apo gjëra të tilla janë jashtëzakonisht shumë të larta. Këtu kompanitë gjobiten me disa miliona lekë që janë pare xhepi kur i thon. Domethënë logjika është se si javë emrin, javë bord, javë end, nuk ka rëndësi fare, ka rëndësi që tregu të jetë i lirë dhe të ketë një regulator, një mbikëqyrës i cili të siguroj që kompanitë nuk bëjnë marrëveshje të paligjshme me njëra tjetrën. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit mua që më ftuat. Faleminderit zoti Rabeta.